Rreshtet e shiut që tërë ditës kanë rënë në rajonin e Tetovës kanë vështirësuar qarkullimin në rrugën Tetov-Trebosh. Uji ka dalë nga kanalet dhe ka vërshuar rrugët. Ekipi ynë qëndroi në vendngjarje kurse shihej mekanizmi i cili punonte që të rregulloj këtë gjendje. Por zor mund kalojë, ama kada kada. Ka shumë ujë, ashtu? Ka shumë ujë, ka, për sepër. Deri ku është? Deri te për kohin për nxepçisht ajo rruga. Termaka fshat. Kalon me vështirësi. A ka rrezik si të vëmë atë? Jo, s'ka. Si djerë shë i më shumë po. Kjo pjesë e rrugës, por edhe tokat bujqësore në këtë rajon gjatë motit me shi dhe shkrirje së borës, gjithmonë janë në shënjestër të përmbytjeve, ku shkaktohen dëme materiale, por edhe vështirësi gjatë qarkullimit të trafikut. Vozitësve ju rekomandohet të shmangin këtë rrugë dhe të gjenë alternativa tjera për të arritur në fshatin Trebosh të komunës Zhelinës.